është e qartë për opinionin publik që 25 prilli ishte një masakër e vërtet zgjedhore. Masakra zgjedhore, tani është vërtetuar me prova dhe me fakte konkrete. Komisioni i ankesave dhe sankcioneve nuk vlerësoi asnjë fakt nga masakra zgjedhore e 25 prillit. Refuzimi i kërkesave të opozitës për të dhënë mbiemërimet në 61 bashkitë e vendit gjatë periudhës zgjedhore në kundërshtim me ligjin dhe kodin zgjedhor, rritjen fiktive të ndihmës ekonomike, lejimi ndërtime pa leje për interesa elektorale, fakt që e pranon dhe vetë qeveria e rilindjes. Masakra elektorale vijoi me shtetas që kanë votuar disa herë. Në kutit e votimit, kishte më shumë flet votimi se sa votues. Numërues të rilindjes, që plotësojnë me sërlapës flet e votimit për partinë në pushtet. Këto fakte trondice të manipulimit masiv procesit zgjedhor nuk e kanë zgjuar spak që të veproj për të vënë përpara drejtësisë të gjithë zyrtarët që kanë abuzuar me ligjin dhe për të zbardhur të vërtetën për opinionin publik. E gjithë vëmendja duhet të fokusohet te zbardhja e masakrës zgjedhore të 25 prillit, sepse këto fakte trondice mjaftojnë për të vërtetuar që zgjedhjet e 25 prillit kanë rënë. Lëvizja socialiste për integrim nuk do ndalet deri në fund për të zbardhur të vërtetën e masakrës zgjedhore të 25 prillit dhe për të çuar në vend vullnetin e qytetarëve.